falenderime ti takojmë vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Ata falenderojmë dhe vetëm prej ti ndim dhe fali kërkojmë. I kërkojmë Allahu të lartësuar të na uzojë në rrugën e drejtë, se atë të cilin Allahu i madhruar e uzon në rrugën e drejtë, nuk ka kush e humbë. Dhe e cili është në humbje, nuk ka kush e drejton atë, vetëm se Allahu i vetëm dhe i pashok. Dëshmoj dhe deklaroj, se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë veç Allahu, i vetëm dhe i pashok. Dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Paqja dhe bekimet Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Fjalët më të mira janë fjalët e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe uzimi më i drejtë është uzimi i profetit Muhammed alayhi salatu wassalam. Dhe gjërat më të këqija në fe janë ato të cilat shpiken, dhe çdo shpikje është humbje, dhe çdo humbje nuk ka dyshim se të çon në zjarr. Përpara se të fillonim ligjëratën e sotshme, dëshiroja t'ju përshëndesja me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të gjithë ju, duke lutur Allahun subhanahu wa ta'ala që të na regjistrojnë prej atyre të cilët e përkujtojnë atë, dhe të na përmendi Allahu i madhëruar në një vend më të mirë se sa ky në të cilin e jemi. Se nuk ka dyshim se Allahu i madhëruar dërgon melaike, pra ka melaike të posaçme, të cilat të regjistrojnë dhe shohin dhe shëtisin për të gjetur robrit e tij të cilët ulen dhe marrin pjesë në mësimet apo marrin e dijes. Elusim Allahun xhelaluhu që ta bëj këtë ulje të tillë, dhe elusim atë që na bëjnë për atyre të cilët qohen nga kjo ulje dhe usuhet atyre, qohuni se Allahu prej me ju është i kënaqur dhe ju janë falur gjunahet. Amin. Sot inshallah, me lejen dhe dëshirën Allahut, do të flasim për një temë të rëndësishme, të cilën shumë prej nesh me dashje apo pa dashje e anashkalojnë. Dhe këtë temë e kam quajtur feja është ndërtuar në bashkëpunim të ndërsjellët. Nuk ka dyshim se jeta e njerëzit në këtë botë është ndërtuar mes marrëdhënieve të njerëzit me krijuesin dhe marrëdhënieve të tija me krijesat. Qofshin këto krijesa njerëz, gjind, kafsh, bim e tjerë. Në varësi të këtyre marrëdhënieve, njeriu do të arrijë shpërblimin e tij në dynjë dhe në ahiret. Nëse marrëdhëniet e tij me Allahun e lartësuar janë të mira, në mënyrë që ta dojë atë, ta lartësoj, ta falenderoj për mirësitë e pafundme, ti bindet urdhit të tij e të largohet nga ajo që ai ndalon, po ashtu të sillet me krijesat sikur se ka urdhëruar Allahu, duke u përpjekur për këshillimin e tyre të tregohet bamirës me ta, të jetë i drejtë dhe besnik në marrëdhëniet me ta, të sillet butë dhe ta mbaj veten ndaj dëmeve që ata i sjellin, sigurisht që ky njeri do të fitojë sukses në këtë botë dhe botën tjetër, dhe do të ketë pozitë ke Allahu dhe te krijesat e tij. Do të vendoset për këtë njeri pranimi në tokë, dhe do të ketë vend për të në zemrat e krijesave. Allahu i madhruar e ka bashkangjitur të drejtën e krijesave me të drejtën e tij në jetën e shumta. Dhe ka urdhëruar që pas adhurimit të tij të jenë bamirës ndaj tyre, prandaj krijesave, për diçka të tillë ka nxitur dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Allahu i madhruar thot në një ajet kuranor: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرُ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا رَّبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا فِي نُفُوسِكُمْ إِن تَكُونُوا صَالِحِينَ فَإِنَّهُ
فإنه كان للأوابين غفورا وآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. ndërsa Zoti yt ka përcaktuar që ti të mos adhurosh askën tjetër veç atij dhe që të jesh i përkushtuar ndaj prindërve të tu. Në qoftë se njërin prej tyre ose të dy arrin moshën e pleqërisë dhe ti je gjallë me ta, mos u thuaj atyre ndonjë fjalë pa kënaqësie e mos respekti. As mos e ngri zërin duke u thënë uf, por të tregoheni, të drejtoheni atyre me shprehje nderuese e me respekt, dhe ule mbi ta krahun e nështrimit, të mirësis e të përuljes me mëshirë dhe thuani. Zoti im, dhuron mbi ta përkushtimin dhe përkujtimin tënd, si që më rritën mua kërën isha i vogël. Zoti juaj e di më së miri se çfarë keni në brendsinë e vetes dhe shpirtit tuaj. Në qovë se jeni të drejt e të pastër, atëhere a i është pa dyshim gjithë një falës i madhë ndaj atyre që i kthen ati, dhe jepi farëtisit të drejtën e ti. Po kështu dhe të varfrit, e edhe rrugëtarit. Allahu i lartësuar në këto ajete, urdhëron që njerëzit të adhrojnë atë të vetën pashok, dhe të sillen e të jenë të përkushtuar ndaj prindërve, të cilët janë njerëzit më të afërt dhe që kanë nevojë më shumë se çdo kusht tjetër për kushtimin tënd. Janë njerëzit të cilët kanë nevojë më shumë se çdo kusht tjetër për kushtimin tënd. Më pas ai urdhëron që njeriu të ndihmojë të afërmit, të varfrit dhe ata që kanë ngelur në rrugë. Ndërsa në një ajet tjetër, Allahu i madhruar thot në Kur'anin familjar: "Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, wa bil walidayni ihsana, wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb. Was sahibi bil janb wa ibn as-sabili wa ma malakat aymanukum." Adhuruni Allahun, e mos i vini atij shok në adhurim, dhe u bëni mirësi prindërve, të afërmve, jetimve, të varfërve që lypin, fqinjit të afërm, fqinjit të ardhur, shokut pran, udhëtare që takoni dhe atyre që i keni në pushtetin tuaj. Në këta jetë, ashtu si dhe na jetin e parë, Allahu i madhëruar, fton në adhurimin e ti dhe bamirësin dhe i prindërve, të afërmve, konfshinve, të ngratëve dhe fukarejve. Të ngratëve edhe fukarejve. Pra ky ajet i përfshin të gjithë ata që përmenden në të, qofshin ata besimtar apo jo besimtar, të devotshëm apo të prishur, të afërm apo të largët. Me çdo njërin prej tyre është detyrë të jesh i drejtë në marrëdhënie, edhe pse e drejta e muslimanit është më e madhe se e drejta e kafirëve dhe e drejta e të afërmve më përparësore se ajo e të largëve. Pra kërkohet që njeriu të jetë bamirës me çdo njërin prej tyre, në saj të vendit, pozitës dhe nevojës që ai ka. Rreth disa të tillë kanë këshilluar të gjithë profetët dhe me të kanë ardhur të gjitha shpallit qiellore. Allahu i madhruar thot në Kur'anin famullart: "Wa idh akhadna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة." Kujtoni dhe kohën kur ne morëm premtimin nga bijtë e Izraelit duke thënë: "Mos adhuroni tjetër përveç Allahut dhe jini të dëgjueshëm e dashamirë me prindrit tuaj, me të afërmit tuaj, me jetimët dhe të varfrit, dhe u flisni mirë njerëzve dhe përmbushni falin e rregull të namazit e jepeni zekatin." Ajeti tregon qartë se Allahu i madhruar i ka marrë dhe bive të Izraelit çifutve me anën e profetëve premtimin që ta adhurojnë atë të vetëm dhe me njerëzit të cilën mirë, duke u folur me ta me fjalë të buta, të mira dhe të dobishme, dhe kjo sigurisht që është e përgjithshme për të afërmit dhe të largëtit, për të devotshmit dhe të prishurit, për muslimanët dhe jo muslimanët,
vetëm se ndaj atyre me të cilët janë në luftë. Allahu i madhruar, thot në Kur'anin famëllart, La yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin. Allahu nuk ju ndalon që ju të bashkëpunoni në drejtësi e mirësi me ata të cilët nuk ju luftuan për çështje të fesë. Allahu nuk ju ndalon që ju të bashkëpunoni në drejtësi e mirësi me ata të cilët nuk ju luftuan për çështje të fesë. Dhe të cilët nuk ju dëbuan nga shtëpituaja, vërtet që Allahu i do ata të cilët bashkëpunojnë në parazi. Nuk ka dyshim se fjala e mirë i bën për vete njerëzit dhe i hap zemrat e tyre. Sigurisht, ajo ndihmon për afrimin e njerëzve dhe pranimin e të vërtetës prej tyre. Fjala e mirë dhe e butë bën që personi të ketë vend dhe pozitë tek njerëzit. Dhe ajo shenjë e personalitetit dhe moralit të mirë. Kështu duhet të jetë muslimani. Sepse profeti Muhammed alayhi salatu wassalam ka thënë, muslimani nuk shpirt, nuk mallkon, nuk është i ndyrë në të folur dhe vepra dhe i paturpshëm. Ndërsa Aisha radhiyallahu anha ka thënë, hyrë një grup që i futesh hebrejnë Tek i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i than, Assalamu alaikum. Fjalë e cila është për afërt me përshëndetin islame, pra Assalamu alaikum. Por sa ata i than, Assalamu alaikum, që do thot në gjuhën e tyre, vdekja e qoftë mbi ju. Pra ata dinin, se çfarë i thoshin profetit Muhammed alaihi salatu wasallam, por se mendonin se ata do t'ja hidhnin profetit, sepse kjo ishte një fjalë e përngjashme dhe e cila nuk binte dhe nuk dalloj shumë. Ata than, Assalamu alaikum, vdekja e qoftë mbi ju, duke ju drejtuar me të profetit Muhammed alaihi salatu wassalam. Tregon Aisha radhiyallahu anha e thot, unë e kuptova atë që ata than dhe ju ktheva. Mbi ju qoftë vdekja dhe mallkimi. Profeti më kthye e më tha, ma avash o Aisha, Allahu e do butësi në çdo gjë. Vazhdon Aisha, o i dërguari Allahut, a nuk e dëgjove se çfarë? Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha, unë thash wa alaikum dhe mbi ju. Ndërsa në një transmetim tjetër, në transmetimin Ahmedit dhe Ibn Khuzaimes, ka ardhur se profeti alaihi salatu wasalam i është drejtuar Aishës duke i thënë, ma avash, Allahu nuk i do fjalët e paturshme, e as të paturshmit. Ata than një fjalë dhe ne u akthyem atyre, kështu që nuk na dëmton ne ajo që than, ndërsa ata për të do të japin llogari ditën e gjykimit. Ata njerëz që than këto fjalë nuk ishin musliman. Përkundrazi ishin armiqt më të mëdhenj të muslimanëve. Dhe e than atë me qëllim dhe ndaj kujt? Ndaj njeriu më të lartë dhe të parit të muslimanëve. Megjithatë, ai nuk e tejkaloi me ta më shumë se sa thënja edhe mbi ju. Po ashtu e kritikoi Aishën, duke i treguar se Allahu e do butësin dhe urren fjalët e turshme dhe paturshmësin. Pra, i tregon Aishës radhiyallahu anha se Allahu xhellashanuhu nuk i do fjalët e paturshme dhe paturpshmërin. Nuk ka dyshim se urtësia, mosnxitimi, butësia, dashamirësia, ëmbëlsia, buzëqeshja e fytyrës, sjellja e mirë dhe durimi ndaj dëmeve dhe padrejtësive janë cilësitë më të mira të cilat bëjnë që një musliman të ketë sukses në dynja dhe në ahiret. Këto cilësi kaq të larta nuk janë të vështira dhe nuk i kushton gjë dikujt që të paiset me to. Ndaj, dhe profeti Muhammed alaihi salatu wassalam ka thënë, ju nuk i bëni njerëzit për vete me pasurinë tuaj, por se i bëni ata për vete me buzëqeshjen e fytyrës dhe me moralin e mirë. Dietari Abdurrahman Saadi, Allahu mëshiroft, ka thënë për hadithin e përmendur më lart,
përderisa njeriu nuk ka mundësi t'i bëj për veti njerëzit me pasurinë e tij, atëherë ai urdhëruam me diçka që ka mundësi ta veprojë. Dhe kjo është bamirësia ndaj çdo krijese. Dhe në këtë bamirësi bën pjesë edhe komunikimi me njerëzit me fjalë të mira, edhe nëse ata janë jo besimtar. Ndaj në lidhje me këtë Allahu i madhëruar ka thënë: "Wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan." Dhe mos diskuto me popujt e librave të parë, jehudi dhe të krishterë, përveç se në një mënyrë që është më e mirë, pra me fjalë të mira dhe me mirësjellje. Me gjëra me të cilat Allahu i ka edukuar robët e tij, është që njeriu të largohet nga fjalori i keq dhe veprat e ndyra, dhe të mos jetë i ndyrë dhe njëri që vetëm grindet, por se të jetë me moral të mirë, me urtësi të gjerë, dhe të jetë i përmbajtur ndaj dëmeve që mund t'i shkaktojnë të tjerët, duke qenë kështu zbatues i urdhërit të Allahut dhe duke shpresuar shpërblimin e tij. Ndërsa Imam Kurtubi, Allahu mëshiroft, ka thënë: "E gjithë kjo është nxitje për në morale të mira." Kështu duhet që njeriu të komunikojë me njerëzit me fjalë të butë, i buzëqeshur në fytyrë, qofshin ata njerëz të mirë apo të prishur, pasues të sunetit apo bidatçin, por duke mos u bërë atyre lajka dhe as duke u folur atyre në mënyrë që të kuptojnë se ti je i kënaqur me drejtimin e tyre, sepse Allahu i madhruar i tha Musait alayhi salam: "Fakula lahu qawlan layyina." Dhe i flisni ati but e shtruar, pra i than që ti silleshin kështu. I tha Allahu Gjellishanu Musaj dhe vëllajt të ti, që të silleshin me këtë mënyrë ndaj kujt, ndaj njëriut më kriminel, ndaj faraonit, për të ishof malkimi Allahut. Talha bin Umejr të regon e thot: "I thash atas një nga tabiinët dhe dietari dhe muftiu i Mekës: Ti e person që mbiden të këty njërës që pasojnë epshet e tyre, ndërsa unë jam impreht në të folur dhe u flas atyre rënd." A i tha: "Mos vepro ashtu. Allahu i madhuruar thot: Wa kulu lin nasi husna." Dhe u flisni mirë njërzve. Në këta jet ju në qifutët e të krishterët. Ate, s'far mund të thuash për një musliman? Allahu i madhuruar ne ka sqaruar metodën se si duhet të sillemi me njerëzit. Në një ajet të shkurtër, por që mban në vetveten e tij kuptime të mëdha, Allahu i madhruar thot: "Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin." Tregu mirësi, tregu mëshirë dhe urdhëro për mirësi dhe largohu prej të paditurve. Shikoni sa fjalë të pakta. Tregu mëshirë dhe urdhëro për mirësi dhe largohu nga të paditurit, ignorantët. Njëri prej tabiinëve, Allahu më shiroft, ka thënë: "Allahu e ka urdhëruar profetin e tij që të sillet me moral të lartë, dhe nuk gjendet në Kur'an ajet që e ka përmbledhur moralin e lartë si ky ajet, pra ajeti i mësipërm." Dhe në realitet ashtu është, sepse ky ajet ka përmbledhur sjelljen me moral me njerëzit, të qenurit i butë në marrëdhëniet me ta, të këshilluarit e tyre në atë që është e dobishme për ta, dhe largimi prej ignorantëve. Gjithashtu, nga ky ajet përfitohet se muslimani bashkëpunon me njerëzit me një nga këto tre mënyra. E para, të sillet me njerëzit në mënyrë të butë, sjellje përpara të cilës njerëzit gjunjëzohen duke mos u munduar që t'i kontrollojnë, duke mos u munduar që t'i kontrollojnë ata dhe as të zbulojnë se çfarë ata fshehin, por në të njëjtën kohë i justifikojnë, nuk e tejkalojnë dhe nuk tregohen me ta të bezdisshëm. Abdullah bin Zubairi ka thënë: "Allahu e urdhëroi të dërguarin e tij të marrë më të mirën nga moralet e njerëzve." E dyta, të urdhëroi për të mira dhe të ndalojnë nga të këqijat, sepse me anën e kësaj të fundit arrihen sukseset në dynja dhe në ahiret.
ti ftoi ata për të mira e ti ndaloj nga të këshijat, sepse është kak për ndreqin e dynjas dhe ahiretit të tyre. Ndërsa mënyra e tret që të largohet prej ignorantëve, ti falje ata dhe të mos angazhoj veten duke menduar se si ti kundërvijet ignorancës e tyre. Ibn Arabi, Allahu më shëroft, ka thënë, ka dy Ibn Arabi, njëri është odhën prej sufive, ndërsa tjetëri është nga djetarët e Ehlusunetit, djetari i mëdhebit Maliki. Dhe kjo që themi, po përmendim, është nga djetarët e Ehlusunetit, i cili ka bërë shumë libra, për tyre Ahkamul Kur'an. E treta të largohet pra për ignorantëve. Thotë kjo djetarë, Allahu më shëroft, kjo ajet i përbërë nga tre fjalë, ka përmbledhur vetë vete bazat e shëriatit, qofshin ato urdhër apo ndalesa, ajsa nuk ka ndonjë vepër të mirë apo vlerë të lartë që të mos i ketë përfshirë kjo ajet. Këto tre fjalë përmbajnë tre veçoritë e islamit. Fjala tregon mëshirë, ka sqaruar anën e butësisë dhe mos qenin i ngurtë dhe i mbyllur në marrëdhëniet me njerëzit. Fjala urdhëron me mirësi, ka përfshirë në vetë vete ftesën në të gjithë veprat e mira dhe ndalimin nga çdo e keqja. Ndërsa fjala largohu prej të paditurve, ka përfshirë anën e faljes, duke treguar durim me anën e të cilit njeriu realizon çdo gjë, qoftë në vetë vete apo tek të tjerët. Ndërsa Ibn Qayyim el-Jauzi, Allahu më shiroft, ka thënë, nëse njerëzit do t'i përmbaheshin këti ajeti, sigurisht që ai do t'u mjafton të atyre. Nëse nuk do të kishë ardhur në Kur'an për rëndësin e moralit të lartë dhe frytet e ti vetëm se ajeti në surën Ali Imran, do të kishte qenë e mjaftueshme. Allahu i madhëruar thotë, fa bima rahmetin min Allahi linte lahum, walau kunte faddan ghalidha al-qalbi lanfaddu min hawlik, fa'fu anhum, wastaghfir lahum, washawirhum fil amr. Dhe nga mëshira Allahu ti o Muhammed, usolle but me ta, po të ishe i rret, e me zemër të ashpër, ata do të kishim hequr dorë prej teje. Kështu, që mos i vëre gabimet e tyre, kërko fali për ta, dhe këshillohu me ta në të gjitha çështjet. Allahu me këto fjalë i drejtohet profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, që ka qenë njeriu më i mëshirshëm, më bujari dhe më i pjekuri. Atëherë, pyetja del: si duhet të sillemi ne me njerëzit? A nuk kemi ne nevojë që më shumë të pajisemi me cilësitë e butësisë, durimit, zemërgjërsisë, dashamirës e tjerë? Ndaj, ne nëse do të hedhim një vështrim në historinë e profetit dhe se si sillej ai me njerëzit, gjejmë se kur ata donin të pranonin islamin, profeti u merrte atyre besën që ti përmbaheshin të drejtave të Allahut dhe të këshillonin besimtarët. Jarir bin Abdullah ka thënë, i dhash besën profetit sallallahu alaihi wasallam se do ta falje namazin, do ta jetja zekatin dhe do të këshilloja çdo musliman. Kështu pra, i dërguri Allahut kërkonte nga njerëzit dhe i nxiste ata për adhurimin e Allahut dhe marrëdhënie të mira me njerëzit. Një gjë e tillë duket e qartë në hadithin që e transmeton Ebu Dheri dhe që ndoshta ne do të qëndrojmë pak me të, ku thot: i dërguri Allahut më tha, friksoju Allahut kudo që ti jesh. Të keqen pasoj me një të mirë, se do të shlyje atë, dhe me njërzit silu me moral të mirë. Ky vërtet është një hadith shumë i madh. Sigurisht që ky hadith përmbledh vlera të panumërta, edhe pse i shkurtër e me pak fjalë. Në të shpaloset qartë se kush është detyra e njeriu të kashi Zotit të tij, vetë vetes dhe bashkësisë që e rrethon atë. Detyra që ai ka kashi Zotit të tij është që t'i friksohet atij në publik dhe kur ai është vetëm, në çdo vend e në çdo kohë, duke ju bindur dhe duke u larguar nga të ndaluarat.
detyra që ai ka ndaj vetvetes është që ta bëjë atë të përmbahet në bindjen e Allahut dhe të mos pasojë ato nga të cilat bie zemërimi i Allahut mbi të. Por nëse padashje i shpëton dhe vepron ndonjë gjuna, ai më njëherë shpejton të punojë një vepër të mirë në mënyrë që ta largojë gjurmën e saj prej zemrës dhe ta fshijë nga fetushkat e shkuetësve me laikeve. Nuk ka dyshim se mirësia e largon të keqen, ndërsa drita e fshin errësirën, kurse veprat e mira i largojnë ato të këqijat. Ndërsa detyra që ka karshi njerëzve dhe bashkësisë që e rrëfon është që të sillet me ta me moral të lartë, të jetë i dobishëm për ta, të këshilloj dhe të duroj dëmtimet gjërat që e bezdisin prej tyre. Ai duhet të përpiqet të fusë në zemrat e tyre lumturinë, të jetë i sjellshëm dhe i butë në bashkëpunimin me ta, të jetë i ndershëm dhe të tregojë ndaj tyre bujari. Imam Ibn Rajab, Allahu mëshiroft, ka thënë në komentimin e fjalës së profetit Muhammed alayhi salatu wassalam: sigurisht që Allahu i madhruar e ka urdhëruar besimtarin që të jetë me moral të lartë dhe këtë moral të përdorin me njerëzit qofshin ata të mirë apo të këqij, besimtar apo jo besimtar. Dhe duhet të dim, o vëllezër, se ai cili nuk pajiset me moral të lartë, nuk ka dyshim. Një gjë të tillë na tregon profeti Muhammed alayhi salatu wassalam në një hadith. Njëherë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam ishte ulur me sahabët, shokët e tij, dhe u tha atyre: a e dini se kush është i falimentuari? Ata, duke menduar se i falimentuar është ai i cili nuk posedon pasuri, i than: o i dërguar i Allahut, i falimentuar tek ne është ai i cili nuk ka pasuri dhe as mall. Atëherë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam i tha: i falimentuari për imetit tim është ai i cili do të vijë ditën e gjykimit me namaz, agjërim e zakat. Por se ai ka shkar këtë, e ka akuzuar atë, ka ngrënë pasurinë e atij dhe ka derdhur gjakun e këtij, ai do t'i japi atyre që u ka bërë padrejsi nga të mirat e tij. Por nëse ato mbarojnë para se t'i shlyej ata, do të merren nga gjunahet e këtyre njerëzve dhe do ta ngarkojnë atë me to, e më pas do ta hedhin atë në zjarr. Në këtë hadith dhe të ngjashëm me të, profeti alayhi salatu wassalam ka vënë në dukje gjurmët e moralit të keq dhe se ai i skatëron punët e mira. Dhe gjob me vëmendje në këtë hadith të profetit alayhi salatu wassalam. Nuk ka dyshim se morali i keq i prish veprat e mira, ashtu si kurse uthulla mjaltin. Po ashtu e përfërson këtë hadithi e Ebu Hurerës, i cili transmeton se dikush i tha profetit alayhi salatu wassalam: o i dërguar i Allahut, filan grua falet natën dhe agjiron ditën, por se ajo i dëmton komshijet me gjuhën e saj, profeti tha: nuk ka mirësi në të, ajo është në zjarr. Po ashtu ata i than: se një grua tjetër falej, agjiron të dhe jepte lëmosh prej bylmetit të saj dhe nuk i shqetëson të komshijet. Profeti alayhi salatu wassalam u tha: ajo është në xhenet. Medito, vëlla dhe tjo motër, në gjendjen e gruas së parë, të cilës nuk i bëri dobi agjërimi gjatë ditës dhe as falje gjatë natës. Ajo dëmtonte dhe fyente të komshitë e saj, ndaj dhe punët e mira nuk i bën dobi dhe nuk e mbrojtën atë nga zjarri. Ndërsa gruaja e dytë nuk ishte në gradën e saj në lidhje me adhurimet, por sa ajo nuk i dëmtonte komshijet e saj. Kështu që meritoj të ishte nga banorët e xhenetit. Ai cili hedh vështrimin në tekstet e shëriatit, të cilat flasin dhe nxisin për moralin e mirë, sigurisht që shtanget e habitet me rëndësinë e madhe dhe shpërblimin e madh që është dhënë për moralin e mirë. Allahu i madhruar thot në Kur'anin famullart: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum
وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Wenn sie tun in der Rugen erfahrt ihr es Allahu, so die Hüwei. Dhe drejt gjenetit, gjerësia të cilit është sahapësia e shijeve dhe tokës. I përgatitur për të përkushtuarit, ata që shpenzojnë për çështjen e Allahut në kohë begatie e fatkesie, ata të cilët e përmbajnë zemërimin dhe ata të cilët e falin njëri tjetrin, vërtet Allahu i do shumë mirë punuesit. Vërtet Allahu i do shumë mirë punuesit. Të gjitha këto cilësi, Allahu i madhëruar i ka bërë si shenjë e të përkushtuarve dhe sigurisht që ato të gjitha bëjnë pjesë në moralin e mirë dhe sjelljen me njerëzit në mënyrën më të bukur, duke i ndihmuar dhe duke e përmbajtur zemërimin ndaj tyre. Dërsa në disa ajete të tjera, Allahu ka vënë në dukje se sjellja e mirë me njerëzit është nga veçoritë më përparësore të besimtarve, me anën e të cilës ata kanë fituar suksesin në këtë botë dhe botën tjetër. Dëgjove me vëmendje se sot Allahu i madhëruar në Kur'an: Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum liz-zakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Vërtet që tashmë kanë fituar besimtarët, ata të cilët janë të nështruar në falin e namazit, dhe ata të cilët largohen nga fjalët e kota, dhe ata që japin zekatin, dhe ata që ruajnë derën e tyre, përveç me bashkëshortet dhe ato që i kanë në zotërin, pasi në këto raste, ata nuk ngarkohen me faj. Por, kush kërkon për te i kësaj, atëherë të tillët janë që kalojnë saqet, edhe ata që janë besnik ndaj amanetit dhe besës e tyre, dhe ata të cilët e ndjekin me rëtësi plotësimin e faljeve të namazit, këta janë me të vërtet trashiguesit, të cilët do të trashëgojnë Firdeusin, xhenetin më të lartë, ata do të jenë aty përgjithmonë. Po pas gjithë këtyre argumenteve, a nuk ka ardhur koha që ti kërkojmë llogari vetes? A nuk duhet që ne ti rregullojmë sjelljet dhe moralet tona? Vallë, akoma do të qëndrojmë të tillë që njerëzit të drejtojnë gishtat e tyre për moral të keq karshinesh? Edhe pas përshkatimi që ne i kemi bërë kësaj feje madhështore, përsëri moralet tona nuk kanë ndryshuar? Nëse vërtet gjendja jonë nuk është përmirësuar, atëherë çdo njeri prej nesh duhet të shohë në besimin e tij, sepse padyshim ai nuk është aty ku duhet. Si përfundim, vëllai i nderuar dhe ti o motër e shtrenjtë, po i përmend një hadith, një thënie të profetit Muhammed alayhi salatu wasalam. Njëherë ata e pyetën: O i dërguari i Allahut, kush janë ato vepra që më së shumti e fusin njeriu në xhenet? Ai tha: Bindja e respekti i Allahut dhe morali i mirë. Ata përsëri e pyetën dhe i than: Kush janë ato gjëra që më së shumti e fusin njeriu në zjarr? Ai tha: Gjuha dhe organet gjenitale. E lusim Allahun subhanehu wa ta'ala që të na bëj prej atyre të cilët kanë moral të mirë. E lusim Allahun gjeleshanuhu që të na bëj prej atyre të cilët janë besimtarë të devotshëm, të cilët i përmbahen fesë Allahu subhanehu wa ta'ala, të cilët i ruajnë kufit e Allahut dhe veprojnë pun të mira dhe urdhrojnë për të mirë. E lusim Allahun gjeleshanuhu që të na dhurojnë edhe të na pajisi me moralet e larta, me moralet në të cilat ka ftuar i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe për të cilat ka nxitur Allahu xhallashanu, për moralet të cilat e afrojnë njeriu në xhenet dhe e largojnë atë nga zjarri i xhehenemit. Elusim Allahun të na falë ne dhe të gjithë muslimanët. Elusim Allahun që na begatojë ne dhe të gjithë muslimanët. Elusim Allahun që të largojë nga muslimanët dhimbjet dhe brengat
Elusim Allahun Gjellëshanuhu që ti ndihmoj muslimanët kudo që janë. Elusim Allahun Gjellëshanuhu që ti ndihmoj muslimanët dhe të japi atyre mirësi në këtë botë dhe në botën tjetër. Elusim që të na fali ne dhe të gjithë muslimanët të gjallit dhe të vdekurit e tyre. Elusim që ti ndriçoj varet të vdekurve të tyre dhe të na ruaj dhe të na japi në shpëtim ditën kur edhe ne do të jemi në atë vende në të cilat ata kanë shkuar. Elusim Allahun së fundi pashja dhe bekime për profetin Muhammed alayhi salatu wassalam dhe Allahu është përblef me të mira. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahi wa barakatuh. Allahi wa barakatuh. Allahi wa barakatuh. Allahi wa barakatuh.